Ka nisur ditën e sot me puna për ndërtimin e dy fiderave të rinj 20 kW, fit 4 dhe fit 10, në nën stacionin 110 kW në zonën e spitalës. Ndërtimi i këtyre fiderave do të shmang një ere për gjithmon problemet e tensionit të ullët dhe mungesën energjisë elektrike për rreth 2500 banor. I pranishëm në të punime ishte dhe Ministre Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri, i cili shpret mjaft optimist për investimin e ri. Ajo që po ndodhë është ajo që e kemi thënë me ko, po zbatojmë një plan të mirë menduar investimesh, gjatë i vidi, investimet më mëdha që po ndodhin sektorin energjitit në këto vitet e fundit, investimi që këtë vit parashikohet nga operatori shpëndarë të shkryn afërsisht 20 milion dolar, dhe këto janë investimet direkte që ndikojnë në përmirësimin e furnizimit me energji elektrike, në uljen e humbjeve që do të thotë do të japë më shumë siguri nga pikpamja energjetike dhe siguri që sistemi do të ecë me bazat qëndosha. Zona e spitalës si një zonë informale e qytetit të Durrësit duket se nuk do të vuajë më një problem të tillë, pasi investimi me një vlerë për 355 milion lekësh do të rregullojë një herë mirë pluhatit e tensionit të cilat kanë qenë të shpeshta në qytetin e Durrësit.